Një pjesë e rajonit po udhton drejt Bashkimit Evropian, ndërsa një pjesë jo, dhe kjo është qartë e dukshme në konkluzionet e shoqërisë civile, deklaroi Misha Popović nga Instituti për Demokraci gjatë debatit të sotëm në Kuvend me temë Agenda reformuese dhe procesi i Berlinit përmes prizmit të integrimit evropian, roli i parlamentit në zbatimin e prioriteteve rajonale. Popović tha se sundimi i së drejtës është kyç për përfitime funksionale nga procesi i Berlinit, ndërkaq shtoi se rekomandimet dhe konkluzionet që vijnë nga Forumi i Shoqërisë Civile këtë vit janë relativisht pesimiste dhe kjo nuk është befasi. Sipas tij, politikanët në Ballkanin Perëndimor janë ndër faktorët kryesor të ngecjes së eurointegrimeve. Elitet politike të Ballkanit Perëndimor edhe më tej e dobësojnë sundimin e së drejtës dhe pengojnë reformat përmes regresit demokratik, kapjen e shteteve dhe shmangjen e llogaridhënies politike. Sulmet e kibernetike dhe lajmet e rreme rritën shpejt derisa qeveritë reagojnë ngadalë në mënyrë jo adekuate dhe pa strategji të qartë për mbrojtjen e demokracisë. Autoritetet ende nuk ndërmarrin mjaftueshëm hapa konkret për avancimin e pajtimit dhe ballafaqimit me të kaluarën, edhe pse këto procese janë kyçe për paqe dhe stabilitet të përhershëm në rajon. Deputetja e Frontit Evropian Diana Tuska tha se roli i parlamentit është urë mes politikave dhe qytetarëve dhe porositi se reformat të mos ngecin vetëm në letër, por të realizohen edhe në praktik. Por rruga drejt Bashkimit Evropian nuk realizohet vetëm përmes nismave të thjeshta. Rruga drejt BE-s hyn në çdo institucion, çdo ligj, çdo procedurë dhe çdo politikë që zbatojmë në vend. Prandaj, agenda reformuese dhe plani i ri i Bashkimit Evropian për rritje në Ballkanin Perëndimor përbën një detyrim të dyfisht, por edhe një mundësi të dyfisht. Nuk bëhet fjalë vetëm për mbështetje financiare apo për kushte që duhet të përmbushim. Bëhet fjalë për krijimin e një shteti ligjor funksional, një klime më të mirë biznesi, me shumë transparencë, institucione më efikase dhe luftë të forcuar kundër korrupsionit. Ndërkaq që zëvendës ministre e çështjeve evropiane Viktoria Trajov theksoi se lista e detyrave që duhet të realizojë vendi është e gjatë, por kjo nuk duhet të na dekurajojë. Lidhur me proceset e reformave, ajo tha se në fokus të ministrisë mbeten reformat në administratën publike, energjetikën, digitalizimin dhe sundimin e së drejtës. Prvo na Open Society Foundation, Institutot za Eurointegrime për ne nënkuptojnë progres, jetë më të mirë, vlera europiane dhe për këtë flasim çdo ditë për to, pavarësisht se nga cili etnitet politik vim. Në fund të ditës të gjithë kemi një qëllim të përbashkët se përcaktimi i dytë strategjik i këtij shteti duhet të jetë antarësimi jonë në Bashkimin Evropian, në të cilën duhet të punojmë bashkërisht. Kujtojmë se procesi i Berlinit ka filluar që nga viti 2014 me qëllim krijimin e kuadrit të fortë për bashkëpunim të zgjeruar midis vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian dhe përgatitjen e vendeve të rajonit për antarësim në BE.